Shqiptarët ndodhen në udhkryq. Ata kanë në dorë të ardhmen. Ka shumë për të bërë, por ka dhe shumë për të humbur. Verdikti tyre ngjall shpres. Ju jeni sovran. Ju vendosni. Kush do të formësoj të nesërmen? Cile do tjetë zgjedhja shqiptarve? Shqipëria nuk mund të vonohet më prej tyre! Kryeministri Rama kërkon një mandat të tretë mes përballjes me tërmetin, pandeminë dhe dëshirës për të bërë historinë. Me shëndet. Lulzim Basha synon në rokadën e dytë ndaj Ramës. I japin fund tranzicionit shqiptar. Dhe rikthimin e një ere të re për Shqipërinë me Partinë Demokratike. Kam nevojë për ndihmën tuaj. Si do të ndryshojë skena politike shqiptare? Në qeverisjen e re të Lëvizjes Socialiste për Integrim me Partinë Demokratike. LSI, aleatët historik, forcat reja politike synojnë rolin përcaktues. Ku dhe si do të vendosen këto zgjedhje? Na ndiqni në çdo moment live. Populli zgjedh. Bota në ndjek. Ne ju informojmë me pansi. Zgjedhja e shqiptarëve. Një maraton zgjedhore çdo moment në A2, partner ekskluziv i CNN në Shqipëri.